Alhamdulillahi robbil alamin, o salatu e salamu ala Rasulillah. Falenderimet i përkasin në vetëm Allahu të madhuruar, pashë Allahu dhe bekimet e ti qofshemi profetin ton Muhammedin a.s. Më kamar mali për qaben. Shumë për nësh i kamar mali për kryre e haqit apo të umrës, dhe nuk kanë mundësin financiare për të bërë haqin. Por se Allahu i lartësuar me mëshirën e tij të madhe, digjësoi për ata që nuk mundën, dhe për çdo kënd punë të mira të ndryshme, shpërblimi tyre është i barabartë sa shpërblimi i haxhit dhe i umrës. Për atyre punëve të mira, kush e fal sabahun me xhamat, e pastaj që ndron në xhami, për kujton, madhuron Allahun e madhuruar, derisa të lind dielli, pastaj fal dyrekat, ka si shpërblim si aji që ka bërë haqë dhe umre të plëtsuar e për sritin treherë profeti e lejtë selam. Kithashtu, i cili mërë abdes në shtëpi, pas taj shkonë në gjamin e kubas për të falur, ka si shpërblim si kur të ketë bërë umre. Dhe të bësh umre në muajnë e Ramazanit është e barabartë si kur të kesh bërë haqë me profetin lavdërimit dhe paqë Allah që jofshën bitë të kush del nga shtëpia ti i pastor me abdes për të falur një nga namazët farës që janë dhe tyrë, shpërblimi ti është si shpërblimi i haqjiut. Dhe kush dalë për të falur namazin e të hasë, nuk ka për qëllim vetëm së të fali këtë namaz, shpërblimi ti është si shpërblimi i ati që ka bërë umre. Dhe kush endimon dikë për të bërë haqin nga aspekt ekonomik, ose kujdeset për nevoja që ka familja e tij, ka si shpërblim, si shpërblimi aty që shkojnë në haç pa u paksuar shpërblimi ati. Dhe për shpërblimeve që barazohen me shpërblimin e haxhit dhe të umrës, një vepër e cila çdo kush ka mundësi ta veproj. Jan thënjet e të spihut subhanallahu tahmidut alhamdulillah dhe tekbirut allahu akbar pas çdo namazi 33 herë. E buhrera, Allah o qofti këna që me të transmiton, erdhën disa të varfër të këtë profeti i lavdërimit dhe pa që Allah o qofshin për të. I thamë, të pasurit po marim shumë shpërblime që i ngrejnë në gradët të larta dhe mirësi të përhershme. Falen si kur se ne, a gjërojnë si kur ne, dhe ata kanë pasuri me të cilën mundën të bëjmë haqë, umre, gjihad dhe japin lëmosh. Profeti Ali Selam i thot. Aty të, aty të regoj nëse ju e veproni, dhe të merë një shpërblimin në atyre që ju a kanë kaluar, dhe, as, askush do të ketë shpërblimin tuaj pas jush, dhe do jeni njërezit më të mirë midis jush, vetëm a i cili punon si kurse edhe ju, të thonit të spi, të hmid, dhe të këbir, elhamdulillah, subhanallah, Allahu e këbër, pas zhë namazi 33 herë.